Si që shihni jemi pranë klinikës Intermedica dhe do të bisedojmë me mjekun e njohur kardiolog Spiro Qirko. Këtë herë do të flasim për obezitetin dhe të gjitha pasojat dhe problemet që sjell ai në shëndetin e njerëzit. Shkojmë! Përshëndetje, është kënaqësi të bisedojmë sot edhe të njihemi më tepër me çështjen e obezitetit. Përshëndetje dhe ju falenderoj në zemrën për intervistën. Atë obeziteti shpesh nga shumica e njerëzve njihet ose shihet si një shqetësim kozmetik, por në të vërtetë është një sëmundje, nga e cila rrjedhin sëmundje dhe probleme të tjera shëndetësore. Çfarë është obeziteti? Pikërisht, sot obeziteti përbën një nga sfidat më madhore të mjekësisë sotme, për shkak se obeziteti është krijon sfondin e shumë sëmundjeve të cilat kërcënojnë jetën e njerëzve. Dikur ka qenë një problem kozmetik. Para luftës së dytë botërore konsiderohesh që obeziteti përmirëson paraqitjen fizike të njerëzve. Dhe sidomos të femrëve kështu me radhë. Ka qenë një prirje e tillë që kur kanë qenë pesha relativisht të ulta, gjithmonë është kërkuar që të rritet pesha në mënyrë që të paraqitja fizike të jetë relativisht më e këndshme. Por, statistikat kanë treguar, sidomos pas luftës së dytë botërore, kanë treguar të kundërtën që obeziteti është një faktor malign për shëndetin e njerëzve. Është malinjë për arsye se ndikon në shumë organe, pra ndikimi është polivalent, nuk është se është në një organ. Dhe në këtë mënyrë krijohen komplikacione, pra ndërlikime, shumë të rrezikshme, qoftë përsa i përket cilësisë së jetës, qoftë dhe përsa i përket jetëgjatësisë së njerëzve. Tani përpara se të jap disa statistika, duhet të klasifikojmë ç'është obeziteti. Si matet, si vlerësohet. Obeziteti vlerësohet thjesht me një formul që është raporti ndërmjet gjatësi, ndërmjet peshës së njeriu, peshës, dhe gjatësis të ngritur në metër katror. Pra, ky raporti thjesht përbën atë që quhet treguesi i masës trupore, ose si që thonë në gjuhën anglosaksone, body mass index. Dhe kjo është përcaktuar në mënyrë matematike. Në qoftë se ky indeks, pra ky tregus, është në 18.5, atëre njeriu është mbi pesh. Në qoftë se ky është nga 24.5 deri në 29, atëre ky konsiderohet relativisht me pak a shumë normal. Në qoftë se kalon 29.5, 29.9, më tutje, atëre kjo konsiderohet obez. Dhe kur kalon mbi 40, atëre është një obezitet malinj, një obezitet relativisht shumë shqetësues. Duke nisur në këto parametra, njerëzit duhet jetë sigurisht të kujdesshëm për t'i respektuar ato. Si duhet jetë në 7, dreka në 12 dhe darka në ora 19. Nuk hahet më pas orës 19. Fatkeqësisht, ne ham njerë në 3, njerë në 5, njerë në 2, nuk ham drek fare, nga njerë sa masë ndjesë, asgjë. Ky është një nga defektet tona që praktikisht ndikon shumë në obezitet, sepse në qoftë se ne nuk kemi ngrën drekën ose ndjesin, ne mund të ham darkën 3 fish, 2 fish, dhe ajo kryon pastaj një pështjelim shumë të madh të organizmit duke rritur ndjeshëm acidet hidrore. Në këtë drejtim ka shumë rëndësi edukata e të ngrënit dhe kjo duhet të fiksohet dhe kjo duhet të kryhet sidomos tek fëmijët, sepse tër problemi është që fëmija të kuptojë mirë që kur të bëhet i madh të ketë një rregull në ngrënie, të jetë disiplinuar në ngrënie. Dhe këtë duhet ta bëjnë prindrit, që është e vërteta.
sikurse mund ta kem thënë dhe herë të tjera, në Angli ka kujdestar në shkollat fillore dhe të mesme, të cilët kujdesen që gjatë pushimeve të orëve të mësimit, praktikisht i pengojnë fëmijët të shkojnë te McDonald's, ato për të marrë sanduiçe kështu me radhë, sepse parashikojnë që ato do të krijojnë një rritje të ndjeshme të peshës. Për fat keq, kjo është këtu kene relativisht nuk ekziston dhe kjo duhet të bëhet edukat detyrimisht. Për para se të vazhdoj me shkaqet e tjera, po ju them një statistikë e cila është shqetësuese. Sot në Shtetet e Bashkuara ka 93 milion obez. Ka në përgjithësi në botë ka rreth 2.8 milion vdekje nga obeziteti dhe nga komplikacionet e tij. Në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara, në 6 fëmijë njëri është me mbipesh. Dhe po ti referohemi të dhënave tona statistikore, të cilat unë i pash në Instituti Statistikave tjerë, janë të 2018-ës, rezulton që femrat në Shqipëri janë 26% janë obeze dhe 18-20% janë meshkujt. Pra femrat janë më të prirura? Pa diskutim, femrat janë më të prirura. Por duhet me pas parasysh që kjo statistikë mua më duket pak e me shifra relativisht më të ulta nga realiteti, të paktën unë kam një perceptim në vizitat që kryej që sot, realisht në 2022-shin, kam përshtypjen që në tre vetë njëri është obez. Kjo është shifër e frikshme, kuptohet. Kështu që ky është një problem relativisht madhor sot, e jo vetëm i mjekësisë, por madhor personal për njeriu. Do të thënë, nuk mund ta zgjidhim me medikamente këtë punë. Ne me medikamente mund të zgjidhim ndoshta komplikacionet e tjera, por këtu duhet të ndërgjegjësohet njeriu dhe këtu është kjo është më e rëndësishmja. Sigurisht që ka një predispozit familjare për obezitetin. Unë kam parë shumë të njerëz të cilët kanë baban, nënën, gjyshën, atjera, kanë pasë në bëmbi pesh. Por kjo nuk do të thotë që ne të mos të veprojmë, që ne të mbetemi detyrimisht të varur nga trashëgimia duke na justifikuar të kështu ka që nëna ime, baba ime, gjyshin me kështu më radhë. Kjo dhe nuk vlenë, sepse sëmundjet sot nga obeziteti, me qënëse është që në moshat të reja, janë sëmundjet e zëmës dhe komplikacionet janë që në moshat të reja, praktikisht. Një shkak tjetër që mua që në shqetson vërtet, është jeta sedentare. Sot, për fat të keq, koha më e madhe e njerëzve që punojnë janë ullur para kompjuterit, me orë të tëra, 8 orë, 7 orë, 10 orë. Dhe për më tepër, pjesa më e madhe të rinjve që ndrojnë dhe pas mesit natës të ullur para kompjuterit. Kjo është një dëm kolosal, jo vetëm për obezitetin, por është një dëm kolosal për trurin. Për arsye sepse në qofë se ne flem në ora 2 natës, praktikisht të gjumë është i si përfaqëshëm, nuk është një gjumë qetsus, relaxus, të ri për të ri forca dhe të jesh i gatshëm nesër për punë apo për studim. Ti e nesër i mbaruar. Mirë po kjo është, këtu duhet të veproj, sigurisht, shoqëria, por dhe prindit në përgjithësi duhet t'jenë më kërkus, nuk duhet t'a lejojnë këtë. Më kujtohet në Paris, ku kam bërë specializimin, profesori im flinte në orën 22:30. Flasim Paris, që është kryeqyteti i Evropës, a? Dhe më kujtohet që kur ishim në i dark, thoshte me shpinë e ti, unë do shkoj të flet në kaq ju vazhdoni darkën, arrini, bëni me gruan dhe me fëmijët e tjerë e tjera. Kaq rëndësi ka kjo punë. Sepse një nga faktorët pastaj që shton peshën është pagjumësia. Sot është vërtetuar që në rastin e pagjumësisë, sepse ti kur flen ora 2, ti nuk do flesh mirë. Do flesh me hope, me periudha, e kështu me radhë e tjera. Sepse pagjumësia ndikon në një hormon që prodhohet nga adipocitet. Adipocitet janë qelizat dhjamore të trupit, kështu quhen adipocitet për shkak të adipozitetit. Formojnë një hormon që quhet leptin. Leptina në përgjithësi kur kemi obezitet paksohet dhe ajo ndikon
në thithjen e yndyrnave në zorë. Në qoftë se ne nuk kemi leptin, atë bie, atëherë yndyrnat kalojnë të gjitha në zorë, thithja kalojnë gjak e shumë rrallë. Pra, një faktor i pagjumësisë dhe veç të tjerave është leptina. Prandaj është e domosdoshme që të flem në 22:30, dikush thotë nuk flet dot. Do mësohesh, do krijosh refleksin dhe tek ata kjo do të rregullohet. Problem tjetër që është shqetësues veç jetës sedentare, e cila duhet të kompensohet me ecje. Në qoftë se unë mbaroj punë, qoftë edhe në ora 6 të darkës, 5 të darkës, duhet të kem fullnetin të bëj 10.000 hapa. Një orë, shumë rëndësishme kjo punë. Dhe të respektoj sigurisht gërënjen. Sigurisht kanë ndikime të tjera, shkaqe të tjera, janë edhe disa medikamente, sidomos të preparatet kortizonike. Kam parë me keqardhje që është përdorur gjatë kohës së Covidit, është përdorur një sasi e madhe kortizoni. Dhe këtu të gjitha të smurë më kanë ardhur me shtim peshe. Po, shtim peshe, do më thënë, unë i kam parë dhe për parë dhe mund të bëj një krahasimin, kupton? Ishte vërtet një shtim kolosal dhe i frikshëm. Dhe kam përshtypjen që jo në të gjitha rastet ka qenë nevojshëm kortizoni. Por ishte bërë rutinë që ke Covid, ruaj më shtypi, futi kortizona e mbaroi. Kjo ndoshta ishte një çike tepruar, sepse duhej studiuar mirë, jo në mënyrë automatike kortizon. Kortizonin pastaj hajde hiqet ta eliminosh gradualisht, shton oreksin, shton dhjamin e kështu me radhë. Kështu që praktikisht është një kortizoni, këto preparatet antireumatizmale janë gjithashtu shtojnë në pesh, jo rrallëherë. Duhet me pas parasysh gjithmonë që ndikon edhe mosha me kalimin e viteve, individuamor tek njerëzit shtohet, ulet pjesa muskulare, dhe me thënë indi muskular, dhe praktikisht fillon obeziteti, prandaj të moshuarit, gjithmonë i themi, dhe 60 vjeç e lartë, duhet të ecin, duhet të bëjnë aktivitetin fizik, si që kanë përcaktuar në Evropë rreth 10.000 hapa në ditë, nëse do të ishte e mundur. Ndër të tjerat, mund të themi që është një smundje tjetër që ajo është simptomi Cushing, që prodhon shumë kortizon gjendra suprarenale, po ato janë smundje relativisht rralla, të cilat nuk përbëjnë një problem relativisht veçantë. Tani, përsa i përket ndërlikimeve, çfarë ndodh me obezitetin, unë mund t'ju them këtë që obezitet pra është shtimi indit dhjamor në organizëm, dhe dhjami përhapet kudo në të gjitha organet. Indi dhjamor është një ind aktiv metabolik që kërkon oksigen, që kërkon gjak që të ushqehet, që të funksionojë, sikurse dhe muskulatura. Mirë po, zëmra në këto kushte vjet në vështirësi sepse duhet të përballoj edhe indin dhjamor, duhet të përballoj edhe indin muskular. Kështu që zëmra detyrimisht duhet të sforcohet të hedhë më shumë gjak. Hedhja e gjakut në sasi relativisht më të madhe sigurisht shoqërohet edhe me kthimin e këtij gjaku, pra zëmra hedh më shumë gjak dhe merr më shumë gjak në kohën e diastoles, në kohën e pauzës. Mirë po, me kalimin e kohës, kjo sasi e madhe gjaku që zëmra hedh e përballon për një kohë gjatë. Ka efekt kompensator, zgjerohet, kuret mirë dhe gjendja është e stabilizuar. Por, me kalimin e kohës, zëmra fillon pastaj të zmadhohet dhe të bjerë forca kontraktuese. Pra, nuk është më ajo që ka qenë disa vite më parë. E para, e dyta, me shtimin e dhjamit, nevoja për oksigen, nevoja për metabolizëm aktiv të dhjamit shtohet. Atëherë zëmra detyrohet të përballoj dhe këtë ngarkesë. Rriten rezistencat periferike, zëmra fillon të cedojë, fillon të bjerë, dhe del insuficienca kardiake. Do të them, pamjaftueshmëria e zëmrës. Pra, bie pompa, forca tkurse. Dhe pora pompa tkurse, situata është vërtet jo fort e këndshme dhe kërcënuese për jetën. Dhe kjo mund të ndodhi edhe në moshën e të reja, siç unë kam parë. Dhe sidomos të këta persona që ushqimet i shoqërojnë me sasi të madhe alkoholi.
këtu kene në përgjithësi alkohol është problem. Dhe në shumicën e të smurëve që unë shofë, shumicën përdorin alkohol, konsumojnë alkohol, po nuk konsumojnë pak. Jo, dy teke, tre teke, po një shishe verë, tjera, tjera. Alkoholi e zmadhon zemrën, e dëmton atë e bën atë që quhet në mjekësi zemra e kaut. Kau ka një zëmë shumë të madhe, dhe që zemra pastaj është kotë, do më thënë të kuret shumë vedalë, dhe s'ka fuqi më, dhe të qonë drejtë fundit të tragjik. Kjo është relativisht shumë rëndësishme. Jo vetëm, e keqja është që nuk dëmtohet vetëm pra forcat kurse e zemrës, funksioni, pra morfologia, por dëmtohet një posishte enët e gjakut të zemrës, që janë shumë të enët koronare. Cilat janë ndërlikimet që sjell obeziteti në shëndetin e njeriut? Pra, veç dëmtimeve të zemrës që unë folë deri tani edhe përse i përket rritjes tensionit, një nga ndërlikimet më madhore dhe më të rrezikshme është diabeti. Rritja e acideve yndyror në rastin e mbipeshjes të obezitetit, pra i trigliceridëve që quhet që ne kur bëjmë analizat për yndyrnat në gjak, kemi kolesterolin dhe trigliceridet. Janë dy elementet bazë të përfaqësimit të yndyrnave në gjak. Shoh gjithmonë te këta obez, shoh mëlçia, nuk ka nevojë të bësh as eko abdominale asgjë, po të vësh dorën këtu poshtë në prinjës, kupton? Këtu me njëherë kupton që praktikisht mëlçia është rritur dhe ka depozitim vjamor dhe ti duhet lajmër ose duhet njoftuar që të marri masat dhe t'i shpjegohet rreziku i madh që ka. Mos harrojm kur enën e gjakut. Do të thënë, do të parë këto karotidet këtu, të cilat kanë shumë rëndësi, që ushqejnë enët arterit karotide që në gjakun në trua. Dhe ato po të ngushtohen pastaj për shkak të obezitetit, të trigliceridëve kështu me radhë. Ato mund të bëhen dhe me vesh një gjohet, se po të kenë zhurma, të regon që kanali është i busht, ose bën një Doppler edhe e mbyll kapitullin. Kur nuk duhet harojmë palpimin, prekje e arterjeve të këmbëve. Do me thënë, në pjesën e sipërme të këmbëve do prekim arterjet, të cilat do t'i shohim pulsojnë apo jo, sepse mundet t'jenë të ngushtuara nga obeziteti, nga trigliceridet, e kështu me radhë, shumë e rëndësishme jo. Mos harrojmë kur të prekim mëlçinë, sepse duhet shohim në qoftë se ka vjamosje të mëlçisë kështu me radhë. Është jetike, duhet marrim provat e mëlçisë. Pastaj në ekzaminimet laboratorike duhet kemi parasysh pa diskutim bilancin e yndyrnave në gjak, që është kryesisht kolesteroli dhe trigliceridet. Do të shikojmë hemoglobinën e glukozuar, që është për diabetin e fshehtë që bëhet një herë në 3 muaj. Shumë e rëndësishme kjo. Për ndjekjen e diabetit apo për diagnozën e diabetit ku njerëzit nuk kanë. Do shohim detyrimisht analizën e funksionit të veshkave, sepse adipoziteti ndikon sigurisht në veshkat, ndikon diabeti, ka nefropati diabetike, është diabeti që ka shkatruar veshkat. Për shkak të mbipeshjes, edhe ai do parë, pra azotemia, kreatininemia e kështu me radhë. Tiroidet ja u thash që duhet parë se mos kanë funksion relativisht ulët dhe pasi kemi bërë këtë bilancë të plot, detyrimisht duhet të japim rekomandimet për katse. Po rekomandimet do t'jepen nga dalë, do me thënë, ka shumë rëndësi mënyra e komunikimit me cmurin. Do me thënë, mënyra e komunikimit me cmurin duhet jetë bindëse, që i cmurit të, kur të dali që këtu, të thotë që unë kam suar gjithë shka dhe unë tani e tutje e kuptova. Gjithë puna është të ndërgjegjësoj unë të smurin. Se po nuk ndërgjegjësua, po ja the këshu kalim thi në mënyrë superficiale, ato i mori hera, nuk kemi bërë, asgjë s'kemi bërë. Do më dhenë, unë s'kam bërë asgjë, a i s'ka kuptuar që, edhe ne kemi të bërë gjivrim në ujë, kur thonë të populli, praktikisht pa vlerë. Përsa i përket atere dietës, unë kam marrë një... Përveç dietës ushqimore dhe shtimit aktivitetit fizika, ka mënyra të tjera mjekimi i trajtimit të obezitetit? Sigurisht, ka dhe mënyra të tjera. Sot ka medikamente që janë të vlefshëm për të penguar thithjen e yndyrnave në zonën e hollë, se gjithë problemi aty është te zona e hollë, aty thithen yndyrnat. Është bupropioni një medikament, olicard është një tjetër, por përgjithsisht nuk kanë qenë relativisht shumë të suksesshëm
në krahasim me këto me të tjera që tham, domethënë me aktivitetin fizik, me dietën e kështu me radhë. Por ka dhe kirurgji. Në rastet ku ne kemi kur indeksi është 40 fjala vjen, vitri 39-40, atëherë mund të bëhet kirurgjia. Kirurgjia konsiston në operimin në stomak, hiqet një pjesë e stomakut ose bllokohet dhe lihet një pjesë e vogël, si thua, një hapësirë e vogël në stomak, e cila bëhet një bypass, bëhet një kalim nga kjo hapësirë, pjesa tjetër e stomakut direkt der jashtë loja dhe lidhet me zorrën. Pra vjet një tub që kalon nga stomaku i vogël i tashmë në zorrën, duke patur një stomak të vogël praktikisht ai nuk ka dot, kupton, edhe ai është i detyruar pastaj ta respektojë atë dhe vetvetiu që duhet të bjerë. Kjo është në rastet kur dieta e këtor nuk ka rinë ose kur ka një trashëgimi të fuqishme e cila me gjithë masat që merë, se ka një trashëgimi e shkaqe fort, sa që ne me gjithë masat që marim për të stabilizuar qoftë me dietë, me aktivitet fizik, nuk bie, atëherë sot bëhet kirurgia. Nuk është se është ndonjë operacion shumë i vështirë, fjala vjen, është një gjë banale, sepse mbyllet stomaku, vjet një hapësirë aty dhe bëhet kalimi, bypassi në zorën e hollë. Kjo është një mënyrë që mund të aplikohet sot për ta përballuar këtë të keqe të madhe që sot ka njerëzimi. Por, kjo është e korrigjueshme, që kërkon edukim dhe vullnet. Dhe trajtim në kohën e durë. Dhe trajtim në kohën e durë. Domethënë duhet ta kapim që në fillim, prandaj e kanë bërë ata që fëmijë i vogël. Tani imagjinoni ju në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara, me 6 fëmijë, njëri është obez. Ai s'ka asnjë perspektivë këtu shikoj, po ashtu, po ashtu. Kam parë shumë fëmijë që vinë me prindrit e tyre, kuptohet, janë obez, janë shumë të shëndetshëm me një peshë të madhe, doshta të frikshme. Mirë, po habitet që prindi nuk habitet prindi, edhe vazhdon thotë ma sjell vetëm për të parë jo kaca çpime ca gjëra, kur i thuaj që nuk është punë çpimit këtu se ai s'ka asgjë. Është kjo që çfarë pret këtë djalë, këtë vajzë kur do rritet. Se të fillon diabeti 25 vjeç, 30 vjeç dhe fillon insulina, fjala vjen. Kjo është shumë e shpeshtë. Kështu që mendoj që duhet kujdesi jashtëzakonshëm. Kjo është sëmundje e shekullit. Domethënë ka qenë në shekullin e 20. Pas luftës së dytë botërore ka qenë shumë tani edhe në shekullin 21. E shoh se nganjëherë ka edhe problemi janë të dyja, domethënë mirëqenia dhe varfëria dalin të dyja në një maj mali. Ka njerëz që kanë një mirëqenie të jashtëzakonshme që duhet ta shfrytëzojnë këtë në mënyrë shumë të gabuar, duke ngrënë pirë pa fund dhe duke mos përvizur dhe duke bërë nga 120 kg, ka të tjerë që janë të varfër, që nuk mund të hanë ato ushqime që ndoshta rekomandohen, me fjalë të tjera, hanë vetëm brumra, do më dhe e përballojnë me brumë, me bukë, edhe me lloje të tilla. Dhe prapë të dyja në fund sillin të njëjtin rezultat. Eksakt. Do më dhe të dyja dalim në një shpat mali, të barabartë. Prandaj në të dy rastet, kjo duhet të ketë relativisht kujdes, edhe për këta dhe për dhe këtë kategorinë tjetër, por më shumë janë këta që kanë mirëqenie, si do të janë të rrezikuar dhe nuk e kuptojnë. Unë nganjëherë ndodhem në këtë se nuk e kupton rrezikun që kërcënon. Vetëm kur i vjen, kur bën infarktin, pastaj kupton se çka bër, por kam parë dhe raste që me gjithë infarktin që ka bërë vazhdon, nuk nxjerr përfundime. Pra dëshira për të ushqyer në këtë rast është më e madhe. Është shumë më e madhe, ndërsa unë nuk respekton asnjë rregull ndaj këtij. Si shton nga njerë që jo, unë nuk e eq një kile verë, unë do t'a pilet, vdes për para, po vdes ngopu. Është një shpreje shumë banale, një shpreje që s'duhet të eksistoj. Por kjo varet nga edukacione, kjo varet nga edukimi familjar, varet nga prindri. Sa prindri të meren me fëmit, zanjë, është shumë e rëndësishme që duhet t'u rishë fëmive në kokë. Është sakrificë madhore, po fëmija nuk bëhet në qofë se ne nuk i rim në kokë, në qofë se ne nuk e kontrolojmë, dhe në qofë se ne, sepse shoqëria sot, kur del jashtë aji, ka loj-loj fëmish, e tjera, digjon qudira,
dhe vjen dhe thot që kështu bëri ky, ai bëri kështu, unë do ta bëj kështu, do ta bëj kështu. Edhe këtu është problemi, një edukimi prindror, familjar të fuqishëm, që ato që dëgjojnë atje nuk janë të vërteta, pjesë e tyre që dëgjojnë me të tjerë, po ti do bësh kështu siç themi ne. E kjo është vërtet shumë e rëndësishme. Me që jemi tek pjesa e ushqimit, të cila do ishte dieta e duhur ushqimore që duhet të ndjekin? Dieta e duhur ushqimore duhet ishte kjo. E para orari, ne do ngrihemi në 7 apo 7 e gjysë, për mua nuk ka ndonjë rëndësi, por përgjithsisht, siç përdoret në shumicën e vendeve të Evropës, në mëngjes do preferohet një pjatë me kos dhe me musli që quhet, do më thënë, me fara liri, lule djeli dhe të shërë. Unë këto përdorë, këto e kemi mësuar andej, do më thënë, koci, hidhem këto, disa fara liri, lule djeli dhe bëhet një përzierje me këto. Një dhe një mol dy dhe ky kapitull mbyllet, ky është mëngjesi, e mbyllim. Në ora 11, me qenë se ka një periud kër njeri u ndjen një farë urije, mund të përdoret një mol, do ishte shumë e vlerë. Ora 11, shkojmë diku aty ku punojmë në një vend tjetër, ha mollën dhe mbaroj. 12-ta do ishte më e mira për drekën, do të dreka merret me vete. Do me thënë, e merë nga shpia se nuk shkon do të në 12 shumicën e njerëzve në shpi, dihet e por, sot. Dhe në ora 12, qëfar duhet të hamë? E para është një salat e pa diskutushme. E qëfar do në tyre qoftë? Dhe pjata e dytë do tjetë pjatë me perime, bizele, bamje, e tjera, Qarë perimet në përgjithësi, perimet mund të ishin më mirë të zjera se sa të skuqura, se është problemi i yndyrës, dhe një fet buk. Do me thënë, dhe një bol mund të hash dhe mbyllet kaq. A, qëfar tjetë, mishi duhet jetë, e më e mira është, peshku është më i miri, me thënë të drejten, mish viqi pa dhjam mund të përdoret, rreth 3 herë në javë, ditë të tjera mundet të përdorim vetëm zarzavate, kupton apo jo, nëse ka nevojë që të përdor, por sepse edhe mishi ka yndyrë, po po të jetë mish viqi dhe të jetë mish i mirë, nuk është keq. Peshku është më i miri. Peshku mund të hajë 2-3 herë në javë, për mundësive, apo jo. Ose ta themi 2 herë në javë mish, 2 herë në javë peshk dhe herë të tjera perime që bëhen të zjera. Mbas dite mund të hahet ora 4-16, se jemi që një ora 12 që kemi bërë drekën, ora 16 mund të përdoret një mollë për sëri, për të mbajtur nivelin e shekjerit në gjak, mos kemi hipoglicemi ullje shekjerit, që të në japja koma energi të punoj, dhe në 7 të darkës, mbyllet komplet, darka është kos, një fet buk dhe një mollë, dhe mbyllet. Nga frutat, do të keni shumë kujde, do më thënë, molla është më e mira, pa diskutim. Bananet të kufizuara, rushi i kufizuar. Për shkak të sheqerit. Ja, të gjitha me sheqer, kupton, kumbullat kanë sheqer, gjithashtu pjeshka ka gjithashtu sheqer, fiku është i frikshëm, rushi sigurisht është, po ashtu i frikshëm. Nuk themi që mos ham, po do ham nga pak, 10 kokra, sepër, shajqir i zbën, pjepra tjetë ashtu kanë shumë sheqer. Në më thënë se këtu jam mësuar që vë një tavë me shalqi dhe hamë gjithë atë, i ku kojë tavës, ju thëmë shpesh, do hash një thellë, ose prej, për ose shalqi e këshumë rratë. Do më thënë, do t'jemi të edhe si cilësi, po edhe si sasi. Përsa i përket pijeve, lindë pyetja, se shumë njerës më pyesin. Po mirë, këta jam mësuar me raki, se ne rakin kemi më të përdorurën, pijen nacionale. Sot nga studimet që janë bërë në përgjithësi, pija më pak e dëmshme është vera e kuqe, jo e bardha, se ka sheqerë. Do më dhënë, në qovë se ne pim, 2-3 herë nga një gotë verë në darkë, nuk ka si të keqe, absolutisht. Mund të pijet pa, mund të pijet dhe të vijesh për merak. Por nuk duhet pijet më duhanë, to e apo jo, duhanin e thamë që bënda i ato ka i problemet e vetë të mëdha. Dhe do ishte dieta perfekte, por sa mund ta ndjekim? Ka njerëz që kanë ndjekur, mua më kanë habitur. Do të thotë nuk është këtu 100% që këta njerëz janë të pabindshëm.
mua më kanë rregulluar sepse u kanë vënë gjithmonë një detyrë. Çfarë thot kjo? Kjo dietë duhet që të uli peshën aktuale që ne që mund ta ketë ai dazëm 100 kg kanë vjen 10% kërkohet 10% për 6 muaj. Domethënë jemi në shtator, në shkurt ky që ka 100 kg duhet jetë 90. Kjo është detyrë shtëpie. Dhe kjo detyrë rregullohet, zbatohet me këtë dietë, me këto orare që nuk lëvizi, me këtë përbërje ushqimi që unë bisedo, që ju thash, dhe me 10.000 hapat që do bësh. Po bërë këto, kam parë rezultatet shkëlqyre, le që kjo është bërë në Evropë dhe këtë nuk diskutohet e kanë bërë ata dhe ata kanë arritur në këto përshkrime edhe në këto dieta për të arritur që të mos kemi probleme. Në fakt, ata që kanë bërë për fatë të mirë, ndjen shumë mirë. Kanë njerëz që ka vërtet vullnet. Bilem thonë, nuk bëra 10, po bëra 15.000 hapa në ditë. E thonë dhe këshu me kënaqësi dhe e mburje që shikoj që unë kam arritur të bëj. Po këtu varet shumë nga njeriu, nga vullneti, nga psikika e njeriut, edukacioni, prindri, dhe tjera tjera është një kompleks faktorësh që përcaktojnë atë mënyrën të cjellurit të njeriu, si për shumë gjëra të tjera, kuptohet, po edhe kjo këtu hynë atë. Por duhet të tuar, thonë francezët gjithmonë, il faut, duhet. Dhe njeriu duhet ta bëjë një gjë, duhet ta çojë deri në fund, pavarësisht se mund të jetë e vështirë. Por ajo dëshira dhe vullneti është gjithçka në jetë. Ne po patëm këtë që thonë ata il faut që duhet bërë, ne do jemi gjithmonë të suksesshëm, pa diskutim në çdo fushë, jo vetëm për shëndetin, por edhe në profesion, edhe në gjitha kjo dhe eksperiencë e jetës time, domethënë. Kështu që ju bëj thirrje njerëzve të jenë të kujdesshëm dhe të merren me që jemi sot për këtë temë, të jenë shumë të kujdesshëm që të gëzojnë jetën. Është problemi që një obez, thotë një këngëtar i madh italian që ka qenë në vitet 60, Mario Del Monaco, ka qenë një tenor i famshëm, kur e pyetën një herë, i tha, jeni i moshuar, këndoni akoma. Tha, kolegët e mi, tha, nuk këndojnë më, tha, për arsye se jeta, qoftë biologjike, qoftë profesionale, është pak shumë e barabartë me përjashtim të aksidenteve, me gjatësinë e një qiriu. Dhe varet asi e djekë qiriu. Unë kam ditur të ta djekë nga dalë dhe prandaj ndryqoj akoma. Shruaj bëgur. Do me thënë, ne duhet jemi racional, prandaj edhe në ngrënje, edhe në jetë, edhe në punë, edhe në fjetje, si që thash, do me dhe në qofë se ne i kemi të ekuilibruara të gjitha këto, ne do jemi pa diskutim shumë suksesum të e ka të reguar eksperiencë botërore njerëzve. Doktor, faleminderit për të gjitha informacionet dhe kohën tuaj. Faleminderit juve për kënaqësinë që më dhuruat për këtë emision edukativ që do t'ju shërbejë njerëzve. Ju falenderoj nga zemra. Urojmë që sot të kemi dhënë përgjigje të gjitha pyetjeve tuaja rreth kequshqyrjes, mbipeshës dhe kryesor obezitetit. Faleminderit që na ndiqni dhe për temat e radhës mos harroni subscribe në kanalin ton Dritare TV.